këtë ditë, sidomos kur le themi pakënaqësia e qytetarëve po shprehet çdo ditë më tepër edhe statusa në rrjetet sociale gjithandej reagime në gjitha palët. Na tregoni fillimisht si është situata. Po situata vazhdon të jetë jo shumë e favorshme për ne si Kosovë, për arsye se konsumi është më i madh se sa kapacitetet tona prodhuese, andaj në një kohë të caktuar gjatë ditës jemi detyruar që të bëjmë reduktime për shkak të mungesës energjisë elektrike. Kjo më varet kryesisht prej diferencës mes prodhimit dhe konsumit, andaj për shkak të çmimeve, siç jeni ndjeni të gjithë, si për shkak të çmimeve jashtëzakonisht të mëdha në bursa ndërkombëtare, nuk kemi mundësi më të blejmë energji elektrike me çmime astronomike. Si qëndrojnë për momentin çmimet në për bursa, për import? Po, bursa, se në bursë kemi dy çmime, është çmimi piku dhe çmimi mesatar, po çmimi mesatar është duke u sjellur aty ka ofër 600 euro me çmimet të dieshme. Pra vazhdon të qëndroj njësi në dhjetor. Në momentet caktuar mund të shkojë ka shkuar deri në 800. Pritet të rritet për shkak se pritet që më rritet ndoshta edhe çmimet, rriten edhe reduktimet edhe më të shpeshta. Nuk besoj reduktimet nuk mund të rritet për shkak të ngritjes së çmimit për këtë moment, mirë, po mund të rritet për shkak të nevojës për konsum më të madh gjatë sezonës së dimrit dhe mandej nevoja ose pamundësia për me ble sasi më të madhe të energjisë me çmime edhe më të mëdha se sot që janë, do të mund na rezultoj me reduktime edhe më të mëdha se sot që kemi. E kuptoj. Këshilla e vazhdueshme ka qenë që të kursejmë energjinë. Si ta kursejmë? Si është mënyra e duhur për ta kursyer energjinë? Nuk kemi, po shohim se të gjitha mundësitë tjera janë duke u shfryzuar në një formë ose në formë tjetër, e vetëm në dorën tonë ose në dorën e konsumatorëve dhe ne si këtë është që të informojnë konsumatorë mbi kursimin e energjisë elektrike, si ka mund të kursejmë aty, ku mund të kursejmë, të vazhdojmë kampanjën që e nisë tashë gati një vit, po bëhet që po, kemi fillu. Që nga dhjetori, pra, kur fillun dhe reduktimet e para për këtë vit, dhe më thëmë vitin e kaluar dhe për këtë vit e cilat vazhduan, kjo është le themi raundi i dyti i këtyre reduktimeve. Shumë njerëz kishin pyetje në gusht, ndoshta nuk është konsumi aq i madh sa mund të jetë për shkak të gjatë muajve të dimrit, ku është edhe më ftohtë, përdoren dhe nxjemit e tjerë. Në momentin që kemi reduktime tash, si do të jetë gjendja e dimrit? A parashikohet të jetë më e vështirë? Po, e thashtë më herë që do të jetë më vështirë sepse konsumi tash për tash maksimumi ose piku në i konsumit sillet aty ka 650-700 megawatt për orë, domthonë në kohën e pikut. Ndërsa gjatë dimrit të kaluar piku ka shku në 1400, 1380, 1400. Kështu që ende nuk jemi në atë konsumin maksimal të shfryzimit energjisë elektrike, ne sot jemi në gjysmën e maksimales konsumit. Për fatë mirë, sot, kushtimisht, me thonë, kemi tri termoelektrona duke punuar, dy Kosova, o dhe Kosova, njërën prej Kosovës B dhe burime të ripërtreshme. Me shpresën se në kur kem nevoj më shumë për energji, do të futen edhe një blok i Kosovës B dhe bloku i treti i Kosovës A, kështu që besoj që deri në një kohë të caktuar, deri afër 950.000 megawatt, do të mund të mbulohen nga konsumi vendor në momentet të caktuar, atër kur kemi parasysh se kemi edhe burimet e ripërtreshme nga era dhe të cilat janë futur në Sovi Kosova në Mitrovic dhe në Kitka në Kamenic, që janë me një kapacitet jo dhe ashtë vogër, që do t'i ndimoj jashtëzakonisht shumë Po që i ndimon gjithë kësaj situate, që jemi aktualisht? Besojmë që do t'i ndimon këgja në mos të madhe konsumit. Po ka ndonjë opcion, ndonjë zgjidhje optimale që mund ta ndreshtë ndoshta pak situatën për sezonin e dimrit sidomos i cili parashihet jetë shumë i vështirë për qytetarët. Po ne do të vazhdojmë ta bëjmë atë çka mundemi ta bëjmë, do të mundohemi të informoj konsumator për kursim dhe atë kapacitetet që cilat i kemi të mund të shpërndajmë ose ti distribuojmë tek konsumatorët në mënyrë më të mirë të mundshme dhe të furnizojmë në kohën sa më të madhe të gjithë konsumatorët. Kursimi është njëra ndër komponentët që ne duhet të ndjekim edhe nëse nuk do të ketë krizë në të ardhme, sepse çmimet të cilat kanë qenë edhe janë ende,
janë edhe të lira dhe ne nuk e kemi atë ndjenjën të kursejmë, sepse do të kursejmë një shumë kogja të madhe të parave, sepse qmimi i për kilovat në Kosovë është shumë ma i vogël se sa në Gjermani, le të themi sot. Sot unë shpenzoj energji gjatë natës me një qmim që është 2-3 herë më i lirë se në Gjermani. Po, normalisht kjo pashtë... Edhe kursimi im në Kosovë nuk është nej levërdi e madhe në kuptimin ekonomik. Kuptohet rroga se të ardha në Gjermani janë krejt tjera në krasim me ne. Andaj mund të barazohemi këtu se kemi energjin me lirë, po i kemi edhe të ardha shumë atë vogla. Mirë, po në momentin kur energjia edhe trendi është që do të rritë të qmimi për kilovat, atëherë edhe kursimi do të nëndimoj sot nëse mësohem me kursim, do të nëndimoj edhe kur të takemi edhe qmimin. Do të kemi me bollëk energji, mirë po, do të kemi një qmim pak më të shtrejtë se sot që është në... Po, si, cilat janë mënyrat që këshilloni për ta kursyer energjinë elektrike? Unë dje bëna një analizë mas thirrjes juaj edhe ndoshta me ndohë dhe me publikun edhe me ju. Thash më herët që të piku është 650 dhe atëherë ne filloj me reduktimin sepse kapacitetet tona janë sillen aty prej 500-550. Nëmonë, reduktimet janë për 100 megawatt. Sillen aty plus minus, tash në falet prej momentit mund me ndryshu. Nëse këtë 100 megawatt e përkthejmë në jo 570.000 konsumatorë të anëvistrit që i kemi, po në 400.000 që janë aktiv që konsumojnë energji, i bjen 0.25 kilowatt për konsumatorë të i kursej. Në orë. Në orë. Dëmë, 0.25 kilowatt janë 2 drita e gjysë, kushtimisht në kapacitet ato dritat konvencionale që i kemë pos me telt volframit. Ose një bojler një tetën e orës me kursyje. Dhe mund për nëse e kursim një bojler, nuk e lëshojmë që është 2000 watt, ti kemi kursy 250 watt i bjen një teta. Ose një fur, ose një plake shporetit që është silët për 0.8 ato të vogla dhe 1.2 ose 1.6 i bjen me kursy 20 minuta ose 15 minuta. Nëse se cili prej neve do të mund të kursej këto që mundet, unë e besoj që se cili nga ne mund të sakrifikoj ose ti 15 minut, 20 minut, disa pajisje që konsumojnë shumë, atëherë edhe nuk do të kemi nevoj edhe për reduktime dhe nuk do të kemi jetën më të letë, kuptohet, domthonë këto reduktimet edhe ne jemi të vetëdijshëm se ne jetojmë këtu që kanë vështirësuar jetën e qytetarëve. Patjetër, sa i përgjigjen qytetarëve kësaj thirrje, duke qenë se nëse do e kishin bërë do kishte reduktime, por reduktime ka. Sa janë përgjigjur qytetarëve kësaj thirrje për të kursyer? Po besoj që konsumi do të ishte shumë më i madh, po thirrjet e vazhdueshme jo tash, po tash e një kohë gjatë kanë ndikuar dhe besoj që janë duke ndikuar tek informimi i konsumatorëve, cilët nuk kanë qenë shumë të informuar në lidhje me se sa mund të kursejnë, si mund të kursejnë, dhe besoj që dita ditës është ky numri i konsumatorëve të ndërgjeshëm që mund të kursejnë dhe kursejnë është duke u rritur më të madhe. Ka janë bashkëpunues, sepse zakonisht po i shohim më të mlefosur nga situata që është kriju. Po, unë besoj që po, shumë janë të informuar dhe vazhdimisht kemi pyetje shumë interesante të cilat ne ju përgjigjim në përmes kanaleve tona komunikative. Ne kemë filluar një fushatë edhe me punëtorë tonë, do më një faforme, hajde se cilin nga ne punëtore tonë të kursejnë një sasi të kilovatëve më rënda mujit. Këto dhe ta bojmë se kemi sistemin në software ku mund se cili punëtore jonë e ka një, është një konsumus të një vend caktumë dhe kemi shifrën e tyre dhe të shikqojmë sa po mund me kursy dhe e kemi një farloj shpërblyse kushtimisht në kuptimi se kush do të kursej një sasi të caktuar të kilovatëve do të marrë një shpërblim të caktuar. Dhe në targeti është që se cili... Nështë ta kishin me shpërblime edhe për qytetarët, e kishin kursi edhe rrimen. Po besoj që do të vazhdojmë. Ne kemë, si pilot projekt, kemë fillu me shtëpin tonë, me kompanin tonë, dhe mandej besoj do të mund të përhopëmi, pëse jo edhe të gjithë konsumatorët tonë. Ne kemë caktu targete pak ma agresive për punëtorë tonë, mirë po unë e mendova edhe për konsumatorë që mund të jetë shumë dyfish më i vogël në kuptimin e targetit. Ne kemë caktu 150 kW gjatë verës dhe 300 kW spaku gjatë dimrit, ndërsa ne
te konsumatorët tonë gjatë kalkulimit që ato që e bona që është vetëm 250 watt gjatë orës që i bjen 3 kW gjatë ditës për 12 orë ose 90 kW gjatë muajit me i kursyt, na nuk do të ishim prej e reduktimeve kushtimisht. Deri në këtë pikë. Deri në këtë pikë, domthonë me një sasi të caktuar të kilovatëve që mund ta kursejmë, secili nga ne mund ta kursejmë. Mund të mos ta lëshojmë një klimë sot sepse temperaturat nuk janë edhe aq të lorta që me përdorë se cilin nga ne, ato që i kemi klimat në për shtëpit të unë, për ambientet edhe hotelierike, edhe në për ambientet institucioneve publike dhe shtetërore, gjitha këto, mund të kursejn për 1-2 gradë të ngrisin temperaturën e ambientit, ose mos t'i lëshojnë fare. Unë besoj që kemi tash praktika edhe nga vendet shumë të zhvilluara që kanë dhënë udhëzime, besa edhe në të kuptime, udhëzime administrative që janë të obligueshme për qytetarë që nuk guxojnë të përdorin, për shembull, klimat, ose mund të përdorin, po të vendosin në temperatura 24 ose 25 gradë. Mm-hmm. Edhe gjatë dimrit tash janë duke përgatitur udhëzime që mos të përdorin për ngroje, jo të jenë më të larta se 19 gradë, që është një temperaturë, sidomos për vende publike, për institucione, besoj që edhe te ne do të ishte shumë më mirë të paktën ta ndiqnin edhe këtë shembull. Ta ndjekëm të gjithë. Ne kemi filluar edhe me gjitha këto jemi duke i bërë nëpër ndërtesën tonë dhe kemi filluar me kursimin, ndaljen e dritave, klimave gjatë kohës kur nuk na nevojiten. Dhe besoj që kemi fillu bashkëpunime edhe me komunat dhe ato janë duke bashkëpunuar në mënyrë shumë mirë me ne dhe ne jemi duke ndihmuar në kuptimin e ekspertizës se si do të mund të kursejnë edhe ata, po ashtu edhe me institucionet qendrore kemi filluar bashkëpunimin dhe besoj që ne gjithë duhet të bëjmë atë punën tonë që kanë takon secili që me lehtësu një faforme këtë krizë, ose gjatë kësaj kohë që ekzistojnë mosat emergjente të vendosura. Ndërkohë, normalisht ka njerëz, ka qytetar, ka banor të cilët janë përgjigjur kësaj thirrje, ka njerëz që kursejnë, ka njerëz që mundohen me i shfrytëzu gjitha objektet, le të themi, të cilët i përdorin në shtëpi në mënyrë racionale, ka dhe nga ato të cilët nuk i kursejnë ose le të themi nuk ju binden këtyre thirrjeve, mirë po ajo çfarë shkakton pastaj le themi pa kënaqësi nga gjitha kjo se ka njerëz që kursejnë dhe përsëri më pas përballen me reduktim të rrymës. Gjë që për disa mund të jetë shumë problematike, ka njerëz që punojnë nëpër shtëpi, ka biznese të cilat ditëve të fundit po ashtu janë ankuar duke qenë se edhe furnizimi me gjenerator është një kostoshtese e punës së atyre. A kanë ardhur shumë ankesa dhe çfarë mund të bëjmë në këtë rast, sidomos për shembull për bizneset të cilët kanë, le të themi, e kanë punë, e kanë përditshmëritë të tyre, le të themi, në këtë rast. Po kemi ankesa, por jo sikur vitin e kaluar, sidomos ankesat sot janë të përqendruar nga ona e bizneseve, siç ju e cekni, sepse ne kuptojmë dhe e dim se është ashtu sikur se ata na deklarojnë neve se mungesa e energjisë për disa biznese është fatale, domthonë duhet të mbyllë ose të pasivizohen për çatë kohë të sa ekziston kufizimi. Mirë po, mosat emergjente janë për gjithë dhe nuk jam nistojnë asni biznes përveç ato objekteve esenciale me rëndësi të veçantë. Po kush do përgjigjet për humbjet e tyre? Nuk mund të themi në këtë moment kush do të përgjigjet, mirë po në bashkë i ndjejmë. Unë në këtë rast edhe si kec mendoj që ne duhet vazhdojmë të bëjmë atë që ka mundemi, ndërsa për mosat që ka mund të pasojnë, besoj në një rast tjetër do të shtjellohen. Mirë po mosat emergjente në udhëzime administrative i shtjellon këto gjëra të gjitha, domethënë janë një faforme të jemi duke jetuar nën mosa emergjente të energjisë elektrike dhe këto janë do disa kuvizime të cilat në kushte normale nuk do të kishim pranuar, mi po edhe për asë shkak janë të shpollura mosat emergjente. Normalisht, dhe si që thamë, disa prej bizneseve për mos ardhur në një pikë fatale e përdorin gjeneratorët, me qenë se i përmendëm sa, ndikojnë këta në këtë situatë përdorimi i tyre. Po për ne nuk është, kur nuk ka energji, ai pse përdor
gjeneratorë neve nuk në shkakton atë kuptimin ngritje ose zvoglim të konsumit, sepse ajo është veç i ndarë prej rjetit tonë, prej rjetit përgjithshëm. Dhe unë veç do shtë mu përgjith në kuptimin ato që thëtë se edhe pse po kursim ne përsëri po jemi nën masat të kufizimit e energjisë elektrike, ne për atë arsye duhet të angrisim vedijen qytetore, vedijen kuptimin kolektiv, të mendojmë si kolektiv, jo vetëm si një shtëpi ose një tavolin këtu ku jemi, mi po të mendojmë në mënyrë kolektive, sepse kursimi e energjisë elektrike nuk është vetëm për gjepin familjen tonë, mi po është ndikon edhe tek gjithë të tjeret, është një varg zingjiror që ndikon të shumë institucione të tjera. E sidomos edhe të bizneset cilat ju shkaktohen të loshet mdo, ju shkaktohen ngritje të kostove operative, për çka ne si qytetorë do të detyrohemi të paguajmë çmime të ngritura të shërbim ose produkteve të tyre. E kuptojmë, nga ana tjetër, se po i marrim me radhë gjitha ankesat të cilat le themi po fliten në publik, ka patur shumë incidente këto kohë fundit me nga ana ashensorëve ku banorë të shumtë mendoj nuk kanë qenë shumë raste, por ka patur që në momentin që është ndalur rryma në ato orare të caktuara ka qelluar në lift dhe më pas ia dëmtuar. A ka keci diçka lidhje me këtë? Keci nuk, keci e ka orarin e reduktimit dhe përse cilën këtë orar është i shpallur në web foqe dhe në përmes softverit ata të janë të regjistrua dhe nuk mondo një përgjithsi për ndërprerje, sepse është e lejush me ndërprerje kufizimi. Ata që cilët jetojnë në përbanesa kolektive dhe shfrytëzojnë ashensor duhet ta kuptojnë, se cilët dhe nga ne, duhet ta kuptojnë që në çdo moment mund të ndalet energjia elektrike, ose nëse e ki informatën mund shme ditë, mirë por nëse nuk e ki, duhet ta kuptojnë që çdo moment mund të ndalet energjia elektrike. Raste incidenteve mund ndodhen, mirë por jo për shkak të kecit, sepse çdo ashensor i ka ato atë algoritmin, programin e vetë që edhe nëse ndërprehet do të ketë një bateri për me u lëshu poshtë në katin më të afërt për me dalë qytetarët. E kuptojmë. Mirë, po besoj që i sqaruam disa prej pyetjeve më shpreshta nga qytetarët. Zoti Tërnava, faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit edhe ju. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishit këtu. Punë të mbar juve në këtë ditë le të themi të vështira. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Mirë, tani të vazhdojmë të ndjekim një material i cili na çon në Maltëzi, atje ku jetojnë shqiptarët në Plavë Guci, përveç pamjes dhe natyrës, si sjellim edhe disa